Klinika Gjermane e Syrit, për kujdeset për syrin tuaj. Kompleksi më ekskluziv në Preshev. How old will you be when you're over 100 years old? Will you keep an open mind? Will you be in high spirits? Will you still love to travel the world? RC Cola, American taste since 1905. Teleshikues të nderuar, në mëngjes është ky edicioni qendror i lajmeve këtu në televizionin Preshevan. Vazhdim ju njohim me temat kryesore të përzgjedhura për këtë edicion lajmesh. Fal njerëzve të vullnetit të mirë, u bë inaugurimi i shtëpisë për familjen Ismaili nga Preshevë. Nxënësit e shkollës së mesme teknike Preshevë organizojnë program humanitar Ndihmo edhe ti. 6.3 miliard dinar për 14 vjet ka investuar trupi koordinues në Lugin. Edicionin e lajmeve po e fillojmë me ngjarjet më të rëndësishme të ditës. Gëzojnë sot shtëpinë e re, fal njerëzve të vullnetit të mirë. Bëhet fjalë për familjen gjashtantashe të Driton Ismailit nga Preshevë. Kjo familje më parë ka jetuar në kushte të vështira ekonomike, por nga sot ata gëzojnë shtëpinë e re fal donatorëve të ndryshëm nga komuna jonë dhe fondi humanitar i komunës së Preshevës. Familja gjashtantashe nga Preshevë, Driton Ismailit jetonte në kushte të vështira ekonomike. Ata nuk kishin as gjërat më elementare për jetesë. Fal njerëzve të vullnetit të mirë, ata tani kanë siguruar ndërtimin e shtëpisë duke i ndihmuar në forma të ndryshme. Kjo familje fillimisht u përkra nga fondi humanitar i komunës së Preshevës, që ishte iniciator i përkrajes e që vazhdoi me finalizimin e punëve kryesisht nga zoti Selajdin Mustafa, ka theksuar veshqerash sekretarja e fondit humanitar Albina Bajrami. Neve si fillim ju kemi paraqitur kërkesës që kishte bërë i zoti shtëpisë tashmë, zoti Driton Ismaili. Herën e parë që kemi qenë kanë qenë kushte jashtëzakonisht shumë të vështira, por fal vullnetit të mirë të këtyre njerëzve që kanë dhënë maksimumin e tyre, nuk kanë nguruar asgjë, nuk kanë dhënë pasurinë e tyre me këtë familje që ka pas kaq nevojë, sot është arritur të kemi një shtëpi me gjitha kushtet që të sigurojë kësaj familje një jetë shumë më normale dhe këtyre fëmijëve një kulm mbi kokë. Për këtë u jam shumë mirënjohëse dhe ju falenderoj pafundësisht donatorit kryesor që është marrë me ndërtimin e shtëpisë, me lyerjen nga brenda, me mobiljet i ka siguruar në fund është zotëri Haxhi Selajdini, Fluidi nga Zhunica, dhe donatorët shumë që secili ka kontribuar në mënyrën e tyre, dikush duke siguruar dritaret, dyert, kuzhinën. Kso kategori familjesh evidenton me numër të konsiderueshëm në komunën tonë. Mirë po, sekretarja këtij fondi është zotuar se do t'i përkrahë çdo familje me kushte të vështira për jetesë. E kur jemi te këto familje, e kemi për obligim të ndihmojmë, shprehur zonja Bajrami. Sipas saj, është kjo shtëpia e parë që arritëm ta përkrajmë fal kontributit të donatorëve, gjithsesi njerëzve të vullnetit të mirë. Shumë e vërtet, ne si fond humanitar kemi për detyrë me marr gjithë kohën, sigurisht kjo për mua paktën edhe pse kjo gjë ka vazhduar gjithmonë, për mua është fillimi, është hera e parë që kemi bërë një shtëpi kështu, domethënë detajisht, kurse nuk ka për të mbaruar, absolutisht, e kemi për detyrë dhe njëherë po e them me qëndru afër këtyre familjeve, por gjithmonë duke u falënderuar që ekzistojnë ta persona që na përkrahin dhe na ndihmojnë të arrijmë qëllimeve. Dhe unë shpresoj këtë rast të bëj një thirrje të gjithë ata që kanë mundësi. Le ta provojmë të ndjesi, le të bëhen bashkëpunëtor me fondin humanitar, duke na ndihmuar të realizojmë këto projekte që janë kaq nevojshme. Edhe pronari i shtëpisë, Driton Ismaili, jashtë kameras, është shprehur mjaft i emocionuar dhe i lumtur që më në fund u sigurua një kulm mbi kokë fëmijëve të tij, fal njerëzve të vullnetit të mirë. Ndërsa, kontribues kryesor të këtij gjesi human me merimetim, gëlqerosje e mobilim, ishte Selajdin Mustafa, kompania Fluidi nga Preshevë, kadri e mini nga stacioni Hekur Odhor, fondi humanitari komunës së Preshevës, Dali Beqiri nga Bushtrani dhe shumë donator të tjerë të cilët ndihmuan me mjete materiale.
Eci me informacionit e tjera nxënësit e shkollës së mesme teknike Preshevë të mbështetur nga drejtoria e shkollës dhe nga zyra për të rinj kanë organizuar aktivitet humanitar Ndimo edhe ti. Qëllimi i këtij aktiviteti, krijuar nga grupi Alturistët, është të ndihmojnë maturantët për mbrëmjen e maturës dhe ekskurzion. Megjithsisht, Holsi ju sjell kolegja Shqipe Nuhiu. Në përfundim të gjysmë vjetorit të parë, nxënësit e shkollës së mesme teknike Preshevë në Preshevë kanë organizuar program humanitar Ndimo edhe ti. Organizator të këti aktiviteti janë një grup nxënësish të quajtur altruistët, të cilet kanë për qëllim që përmes këti aktiviteti të ndihmojnë nxënësit që kanë nevoj. Drejtori kësaj shkolle, Zoti Tela Tarifi, përkran nxënësit në çdo lloj aktiviteti që ndërmarin ata. Gjithsesi se i kanë përkruar gjithherë dhe do t'i përkruaj gjithmonë dhe do t'i ndihmojmë materialisht për sa mjetet do të kemi në shkollë që ata ta zhvillojnë këtë aktivitet dhe besoj se do të kalojë mirë, do të jemi prezent dhe ftoj nga Shuzoj rasin që të ftoj të gjithë nxënësit, po edhe të gjithë profesorët, të cilët ja dojnë të mirën të dy shkollave, që nesër mbrëmjen që nga ora 7, në ora 19 në mbrëmje, do të jetë aty, do t'i përkrojmë çdo iniciativë të këtyre nxënësve dhe besoj se do t'i dhurojmë me një prezent më të madhe në sallën e Shtëpisë Kulturës Abdullah Krashnica. Grupi altruistët për këtë vit shkollor kanë menduar që të ndihmojnë sa më shumë nxënësve tjerë, e sidomos atyre që do të kenë maturën dhe ekskursionin. Po ashtu ata ftojnë të gjithë nxënësit dhe profesorët të përkrajnë këtë aktivitet humanitar. Këtë aktivitet do të ketë quiz, do të ketë humor, do të ketë muzikë, po ashtu edhe do të ketë lojra argëtuese dhe mendoj se do të kuajmë sukses me ndihmën e nxënësve që shkollës sonë. Të hollat të cilat do të grumbullohen, do të dorëzohen në xhirollogarinë e shkollës sonë, dhe pastaj ato të hollat do t'i ndajmë për maturantët të cilët kanë nevojë. Po ashtu kemi përkrajen edhe nga zyra për të rinj, kemi përkrajen edhe mbështetjen edhe nga parlamenti i shkollës sonë. Njëkosisht jemi duke bashkëpunuar edhe me shkollën e mesme, gjimnazi Skënderbeu, kemi përkrajen edhe nga ajo shkollë. Programi do të mbahet çdo të premte duke filluar nga ora 19 në shtëpinë e kulturës Abdullah Krashnica në Preshevë. Në çdo xhiro marrin pjesë nga 4 paralele të shkollave të mesme, 2 ekipe nga shkolla mesme teknike Preshevë dhe 2 ekipe nga gjimnazi Skënderbeu. Vazhdojmë me informacione të tjera. Trupi koordinues për Bujanos Preshevë Medveç ka vlerësuar se në këtë komuna janë investuar deri më tani në projekte të ndryshme 6.3 miliard dinar mjetet të qeverisë së Serbisë. Kryetari i këtij organi qeveritar Zoran Stankoviç këto vlerësime i bëri në një konferencë për gazetar në Bujanos, i cili shpalosi edhe disa detaje tjera lidhur me proceset politike në këtë rajon. Kryetari i trupit koordinues për Preshevë, Bujanos dhe Medveç Zoran Stankoviç ka thënë gjatë qëndrimit të tij në Bujanos se për 14 vjet ekzistencë të këtij trupi në jug të Serbisë janë investuar 6.3 miliard dinar. Më së shumti është investuar në Bujanos 2.8 miliard dinar, pastaj në Preshevë me 1.7 miliard dinar dhe në komunën e Medveçës me 1.6 miliard dinar. Buxheti për vitin 2014 i trupit koordinues ka qenë 435 milion dinar, ndërsa për vitin e ardhshëm do tjetë për 17 milion më pak, ka thënë Stankoviç, transmeton Preshevë.com. E në salën e kuqe të Fakultetit Filologjik në Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina, është mbajtur tribuna bashkëpunimi reciprok në mes të luginës së Preshevës dhe Kosovës në fushat arsimit, politikës dhe ekonomisë në organizimin e Unionit të Studentëve të luginës së Preshevës. Në këtë tribun të mbajtur dje ku përveç studentve si penalistë morën pjesë Glauko Njufca, Nehet Emrullahu, Gani Jashari e Arbër Pajaziti, u tha se është mëse i domosdoshëm bashkëpunimi mes Luginës dhe Kosovës duke kërkuar që njëjti të rritet edhe më shumë. Nën kryetari i Parlamentit të Kosovës, Glauko Njufca, duke kritikuar dy qeverit në Prishtinë e Tiranë, tha se diskursi politik i tyre ka mbetur vetëm në formën gjysore. Do të ngrisim problemin e qytetarëve të Luginës e Preshevës, do të mbrojmë interesat tuaja, do të bëjmë pjesë të negociatave të Bruxellit. Lugina ka mbetur në trajtën gjysore, do të. Kjo tregon se çka është bërë konkretisht për këtë hapësirë shqiptare. Për Luginën e Preshevës duhet politikë dhe veprime konkrete dhe realizime praktike, dhe jo retorik mashtruese siç ka ndodhur fatkeqësisht deri më sot.
deklaruar Konjufsa, transmeton titulli.com. Gania Shari, profesori fizikës në Universitetin e Prishtinës, ka kërkuar që Kosova të ketë një zyrë ku do të merrej me problemet e shqiptarëve të kësaj ane. Në këto troje ndodh shkelja më e madhe e ligjit. Nuk ka asnjë arsye që shqiptarët e Luginës të kenë më pak të drejta se serbët e Kosovës, theksoi Jashari. Kryetari i Shoqatës së Inxhinierëve të Makinerisë në Kosovë, Nehat Emrullahu, duke folur për diskriminimin ka thënë se ai është më i theksuar në komunë të Medvegjës. Në tryezën e USLP-s, nga zyrtarët e Luginës ka prezantuar Arbër Pajaziti, shefi kabinetit të kryetarit të komunës së Bujanocit. Ai me këtë rast ka thënë se Bujanoci ka bashkëpunim më të mirë me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë së Kosovës, mirëpo marrëdhëniet e pazgjidhura Kosov-Serbi po pengojnë një bashkëpunim më të mirëfillt dhe efikas. Për ne në Luginë do të duhej një aplikim i një modeli ngjashëm i relacioneve bashkëpunuese me Prishtinën, sikurse ai që ndjekin komunat me shumicë serbe në Kosovë, posaçërisht ato në veri të Kosovës. Derisa kjo të mos ndodhë, ne jemi të shtrënguar të gjejmë forma dhe alternativa të një bashkëpunimi i cili mund të sjellë rezultate, është shprehur Pajaziti, i cili ka nënvizuar se kohëve të fundit është rrit bashkëpunimi me Ministrinë e Shëndetësisë duke i krijuar kushte mjekëve të Luginës për specializim në sfera të ndryshme. Ndërka që plani i cili lidh Budapestin me Athinën me hekuru të modernizuar tani më është përfunduar. Faza e parë ndërtimi do tjetë modernizimi pjesës nga Budapesti deri në Beograd, ndërsa hekurudha e shpejt do duhet të vazhdojnë në përmjet Nishit, Preshevës dhe Shkupit. Katër kryeministra me një interes të përbashkët, modernizimi e kurudhës e cila do të lidh regionin, plani cili i lidh Budapestin me Athinën me kurudhë të modernizuar, tani më është përfunduar. Faza e parë e ndërtimit do të jetë modernizimi i pjesës nga Budapesti deri në Beograd, ndërsa e kurudha e shpejt do duhet të vazhdojë nëpërmjet Nishit, Preshevës dhe Shkupit. Pjesa greke përfshin dy portet e mëdha detare, Selanikun e pastaj Athinën. Kryeministri kinez, i cili është i gatshëm të investojë në këtë projekt, pritet që të përfundoj për rreth 2 vite. Sipas vlerësimeve të ekspertëve, nga Budapesti deri në Beograd, rruga tani me tren gjatë 8 orë e 9 minuta, ndërsa do të shkurtohet në 2 orë e 40 minuta më shpejt se me vetur në autostradë. Tani ju sjellim informacionet më të reja nga rajoni. MaxBet. Jeta është lojë. Presidentja e Republikës së Kosovës, Ativete Jajaga, në fjalimin e saj vjetor para deputetëve të kuvendit, ka kërkuar që Kosova sa më shpejt të përmbush obligimin për krijimin e gjykatës speciale. Para deputetëve ajo ka folur edhe për çështjen e të zhdukurve, për të cilën thotë se duhet të jetë detyrimi i Serbisë. Liria e jon nuk do të jetë e plota pa lirinë e tyre, deklaroi Jajaga. Institucionet e Kosovës, sipas presidentes, mbeten të përkushtuara për dialog me Serbinë. Ajo thotë se duhet të vazhdohet me forcimin e objektivitetit, duke kërkuar edhe forcimin e shtetit në fushën e shëndetësisë, arsimit e sistemit të drejtësisë. Komisioneri i Bashkimit Evropian për fqinësi dhe negociim të zgjerimit, Johannes Hahn, gjatë një takimi në Bruxelles me ministrin e jashtëm të Kosovës, Hashim Thaçi, ka bërë thirrje për vazhdimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, duke numëruar detyrimet që Kosova ka përballë marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Zoti Hahn ka theksuar se sundimi i ligjit vazhdon të jetë prioritet dhe Kosova natyrisht duhet të dëshmojë zotimin e saj të qartë për të dhënë rezultate në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Lideri i iniciativës qytetare Serbia, Drejtësia dhe Demokracia, Oliver Ivanović, dhe katër të akuzuarit e tjerë për krimet e luftës janë deklaruar të pafajshëm. Ata në seancën e parë gjyqësore të mbajtur ndaj tyre kanë thënë se nuk ndjehen fajtor për asnjërin nga akuzat e ngritura nga misioni EULEX. Siç transmeton VOA, gjykimi ndaj 5 të akuzuarve është mbajtur në gjykatën themelore të Mitrovicës. Oliver Ivanović, Dragulju Bjelibashić, Ilija dhe Nebojša Vujačić dhe Aleksandar Lazović akuzohen nga misioni EULEX për krimet e luftës dhe vrasje në Kosovë. Në vazhdim ju njohim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Jaffa Champion, nga natyra ndërpreza.
Shikues të nderuar, ishin këto gjitha informacione që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh, ndërka që ju kujtoj se në orën 20 mund të përcilni konferencën shkencore të mbajtur ditë më parë në Preshev. Me këtë informacion për mbyllim këtë edicion lajmesh, takojmë sërish në orën 22, deri atëherë mirëmbreçje.